Enver Hoxha nga Partia Demokratike e Kosovës, mirë se erdhe kënaqësimet pas studio. Ti gjeta. Zotë Hoxha, po pse që pa një takim të liderëve të partive politike, të presidenta e vendit, një takim nështë që u rikonfirmu se askush nuk ka numrat prej 61 për ta bërë qeverinë e Kosovës. Qyshe pa që takim, qa prodhoj që kjo takimi të presidentja? Mendoj që takimi tek presidentja, po dhe vota se si ka ndodhë me nënë shkurt, ka të regu që qytetarët e Kosovës nuk kanë votu me qeverisë Albin Kurti, por kanë votu për një qeverisje cila mund të ndërtohet prej atyne që kanë shumicën me një parti të madhe në opozitë. Dhe unë në këto 9 muajt e fundit i kam pas 3 intervista, kjo është intervista e me tretë, e kam thamë me njëherë mas nënë shkurtit që vota qytetarëve ka qenë kjo, dhe thot të qeverisë partia parë me një parti tjetër politike, apo të krijohet një qeveri e opozitës. Mirë po, deri me tash kem pas një proces politik ku Zoti Kurti dhe partia ti kanë shkel të gjitha ligjet, normat, rregulloret, pjesë të kushtetutës gjatë konstituimit të kuvendit, duke mos treguar vullnet politik për bashkëpunim politik. Dhe mendoj që nga fillimi i vitit cilit fundi pivje prej shkurtit e vitit kaluar, Zoti Kurti nuk ka pas vullnet që të krijojë institucione, dhe sot do pa përsëri në takimin e presidentës, që çfarë është konfirmuar me nënë shkurt, që ai nuk ka vullnet politik për ta gjetë një partner në opozitë, nuk dëshiron me pas institucione, dëshiron me përmbys sistemin politik, dhe për mu do të thotë takimi i presidentës si rezultat politik nuk është një befasi, por është një rrjedhë mjerisht e logjikshme asaj se çfarë ka ndodhur gjatë 2025-s, ku në fakt është duke u shpërbë sistemi jon politik, ku asnjëherë shteti nuk ka qenë më i kërcënuar se sa po kërcënohet sot nga brenda, dhe unë shpresoj që vetëm në ndonjë situatë re politike mund ta kalojë këtë krizë që jemi fut. Prof, të gjitha partitë ish opozitare thanë se 7 dhjetori do të ishte data ideale për të mbartur zgjedhjet e jashtëzakonshme, ndërkohë që presidenti tha se do të bëjë çmos që të shmangu zgjedhjet e jashtëzakonshme. E la me nënkuptu se do t'jap edhe një herë një mundësi partisë Albin Kurtit për ta bërë qeveri. Mendoj që partitë opozitare para se të kërkojnë që të shkohet në zgjedhje, është mirë me thonë qytetarët e Kosovës se kush piçon zgjedhje. Është absurde si lideri një partie politike në opozitë nëse fol me lehtësinë më të madhe që duhet me shku në zgjedhje. Është më mirë me thonë qytetarëve që ai cili nuk po ndërton institucione të reja, nuk ka vullnet për ndërtu institucione të reja, nuk ka vullnet për gjetë partner në opozitë, nuk ka vullnet që të bën zgjedhje politike, është përgjegjësi kryesor. Unë mendoj që para se me shku në zgjedhje na duhet të tregojmë pse po shkojmë në zgjedhje, dhe cila është tema e fushatës tonë që po shkojmë në zgjedhje. Prandaj qytetarët e Kosovës duhet ta shohin përgjegjës zotin Kurti, i cili ka marrë 48 deputet, i cili nuk ka tregu vullnet politik për të bashkëpunu me parti tjera politike, i cili është tregu inatshor prej fillimit, dhe mendoj që në këtë kohë nuk është mirë që vetëm të thuhet po shkojmë në zgjedhje, kjo është data e zgjedhjeve, po mbi gjitha duhet të mbahet përgjegjës për atë se kush e ka përgjegjësinë kryesore çfarë po ndodh në vend. Ndërsa nëse nuk ka vullnet politik që të bëhet ndonjë zgjedhje, mund të shkohet në zgjedhje, por unë nuk e di se si ka qenë klima tek presidentja në Osmani, por duhet të shihet që nëse shkohen zgjedhje të gjendet një formulë mbrana opozitës se si të ndodh koordinimi për zgjedhje. Nëse opozita gjatë një vitit nuk ka arrit që ta kenë një foto të përbashkët dhe një kafe prej nënë shkurtit deri kur po flasmi tash. Pse se bënën këto, zotë Hoxha? Nuk e di, duhet pyetin lider politik.
nëse opozita nuk ka arrit edhe për zgjedhje lokale të ketë një lloj koordinimi. Natyrisht që kanë interesa ndryshme, po të ketë një farë koordinimi. Nëse ne nuk e dim se me cila tema shkojmë në zgjedhje, cila është ideja qendrore e Kosovës e pas zgjedhjeve të reja që mbahen, ose ne në funditës jemi politikanë, që do të pas një vizion se ku do të jemi dhe pas zgjedhjeve. Mendoj që vetëm debati apo shkojnë zgjedhje, apo shkojmë zgjedhje, kush e bën përgjegjësinë për zgjedhje, atë votohet buxheti, apo mos votohet buxheti, është një debat i rëndësishëm politik, por në thelb është një debat i rëndësishëm teknik. Prandaj përgjegjësi kryesor për situatën e vend është zoti Kurti, i cili sikur se po shihet mund vazhdon tash përmes përpjekjes së dytë për të bërë diçka, për të shkel edhe më tutje kushtetutën e Kosovës, sikur se ka shkel kushtetutën e Kosovës në procesin e konstituimit të kuvendit, për cilin ne ende sot nuk e dim a është konstituuar kuvendi i Kosovës apo jo, si dikush i cili ka negocuar për pavarësinë e Kosovës dhe ka qenë në Vjenë në procesin e Ahtisarit. Unë e di që kjo punë nuk është mbyll, nuk është konstituuar, po i takon gjykatës kushtetuese që thotë fjalën e vet. Zoti Hoxha, çka prodhojnë zgjedhjet e reja? Hipotetikisht, a mund të kemi një situatë të njëjtë siç ka ndodhur prej në shkurti deri në këto momente kur po flasëm? Nëse Albin Kurti, lëvizja vetë vendosi dele para, parti tjera dyta, treta, dhe nuk ka një vullnet zoti Kurti për të bërë institucionet e Kosovës. A mund të përsëritet një situatë e njëjtë? Ajo se çfarë po ndodh gjatë 2025-s është një kollaps politik total. Një krizë më serioze. Një veti humbur. Po, një krizë më serioze shtetërore që ka pas Kosova në historitë saj prej 2008-s. Një situatë politike ku realisht shtetësia jonë e kërcënuar nga brenda me këtë sjellje politike është vendosur në pikpyetje. Dhe sido që vendoset, nëse vendoset që shkojmë në zgjedhje dhe Partia Demokratike e Kosovës nuk ka frikë nga mbajtja e zgjedhjeve, as unë individualisht si deputet nuk kam frikë. Por mendoj që kollapsi shtetëror do të thellohet edhe pas zgjedhjeve. Kriza e cila duket tash vetëm krizë e një mosmarrëveshje politike dhe të një inati politik dhe të një sjellje të papërgjithshme të zotit Kurti do të thellohet edhe matutje. Me që unë e pres që nëse zoti Kurti është sjell gjatë kësaj kohe si një politikan i cili është i paaftë për dialog, është i paaftë për marrëveshje politike, është i paaftë për kompromis, është i paaftë për ta bërë qeverinë, është i paaftë për të siguruar numra, nuk e parashtoj mundësinë që pas zgjedhjeve nacionale mund ta thelloj edhe më tutje sjelljen e tij politike, me që unë shoh një tendencë nga ana e tij për ta përmbys rendin kushtetues, rendin juridik, sistemin ton politik dhe zgjedhjet e njëpasnjëshme dhe ky kollaps institucional mund të shërbejë kësaj ideje bazike të cilën e ka ai. Në këtë drejtim, mendoj që qytetarët e Kosovës, nëse shkohen në zgjedhje dhe caktohet një datë të zgjedhjeve, duhet kësaj herë të tregojnë pjekuri politike, ta mbështesin një alternativë politike, e cila alternativë politike duhet bartet nga opozita, por edhe opozita nuk guxon që të jeton në mënyrën se si e definon zoti Kurti, duhet ketë bashkëpunim në mes të opozitës, tematik, ndaj partitë të ndryshme, duhet ketë mendim strategjik se si të shërbejmë vendit, dhe duhet ketë vendimarrje e cila është e guximshme për ta tejkaluar këtë krizë në cilën jemi, do të thotë. Profesor, gjitha partitë ish opozitare po kritikohen me të madhe për shkak se kushtimisht po krenoheni me atë fitore se që ne e votuam kryetarin e kuvendit dhe nën kryetarin, po që Albin Kurti nuk i ka numrat. Po as opozita s'mujti mi bo numrat. A ka pas mundësi opozita të bëhet bashkë dhe ta krijoj qeverinë e Kosovës? Ka pasur mundësi qeveria, opozita të bëjë diçka në raport me qeverinë se kish pas një koncept politik.
Po kam përshtypjen që këtu prej fillimit më shumë është pa se si mund duket sjellja e Zotit Kurtit. Më shumë është prit që Zoti Kurti të tregon që nuk e ka shumicën, se sa na të bëjmë përpjekje që ta krijojmë shumicën. Më shumë është prit që të shihet që Zoti Kurti po dështon, se sa dilet me një opcion politik, i cili opcion politik do ta udhëheqte vendin. Në demokraci, nëse dikush nuk arrin që ta bën shumicën për arsye të shumta dhe të ndryshme, dhe partitë politike në opozit nuk janë gatshme që të bashkëpunojnë me të, në mënyrë automatike bashkohen partitë politike dhe largojnë atë me cilin nuk duan që të bashkëpunojnë. Një vend i tillë është Austria. Gjatë vitit 2025, partitë politike në opozit nuk kanë dashur të bashkëpunojnë me partinë e parë, kanë pas një qartësi politike, kanë pas një platformë, pikat përbashkëta që i bashkon, kanë pas një vizion të qartë dhe kanë mri që ta krijojnë qeverinë në vend. Duket që tash është te kalu ky debat me që takimi ka ndodhur tek presidentja dhe opozita nuk e pa të rrugës që të del me një plan të dytë alternativ për një qeveri të opozitës, por unë mendoj që do duhet të artikulohet si ide qoftë për në një situatë fushatës zgjedhore, se cila është kryetema e fushatës zgjedhore dhe si shkon opozita në zgjedhje, mendoj që është shumë e rëndësishme, se në fund të ditës çfarë do që ne mendojmë apo nuk mendojmë, është një blok i cili është në udhëheqje të VV-s, duke përfshi listën Guxo edhe partinë e zonës Mimoza Gusari Lila, që është një alternativë, që është një subjekt i vogël politik, dhe është një grupim i vogël, edhe është një grupim tjetër politik që është PDK-ja, LDK-ja, AK-ja dhe Nisma, janë dy tabore politike, dhe madje është një blok i tretë që janë votat e komunitetit jo serb, të komunitetit serb, të cilët realisht e përbëjnë peizazhin e meranshëm të kuvendit të Kosovës. Por gjatë të vitit nuk është treguar një vullnet të tillë. Dhe në rast zoti Hoxha se zgjedhet me 7 ose 14 dhjetor, pavarësisht kur, a mund të ndodhej modeli austriak pas zgjedhjeve nacionale? Apo gjasat janë shumë vogla? Deri ku ne po bisedojmë sot në një krizë permanente e cila nuk është shfaqur vetëm në takimin e presidentes, por në një krizë e cila është politike, është shtetërore, është institucionale, është morale, e cila na ka bartë neve gjatë vitit 2025, nuk është treguar që liderët e opozitës kanë vullnet për diçka të tillë. Duket që në zgjedhje shkojmë të ndarë dhe të përqarë, sikur se kemi shku deri më tash, dhe unë shoh këtë të dëmshëm për vendin, me që në demokraci parlamentare, nëse dikush dështon që ta bëj shumicën, do duhet këtë përpjekje për ta bërë një shumicë të dytë. Dhe ju po thoni, zoti Hoxha, që edhe dikush nga ish opozita është dashur ta dërgoj emrin të presidentja për mandatar. Mendoj që kjo temë është konzumuar tash, se nëse kryetari i Partisë Demokratike, zoti Krasniqi, i LDK-s Abdi Gjiku, i AK-s Haradinaj, vetë se kanë qenë aty dhe kanë kërku datë të zgjedhjeve, çfarë do që mendoj sot është jo relevante, por çfarë unë mendoj është që si subjekte politike të cilat qëndrojnë në themelet të lirisë së këtij vendit, të cilat qëndrojnë në themelet të pavarësisë së këtij vendit, si partitë që kanë pas rol kyç në shndërtimin e Kosovës, dhe unë për veten time si dikush i cili ka qenë për 15 vite në qeveri dhe për 8 mandate në kuvend të Kosovës, e shoh në situata të tilla politike, jo vetëm kalkulimin politik partijak se si i bie mirë PDK-s nëse i merr 2-3 deputet më shumë, apo LDK-s 2-3 deputet më shumë, apo subjekte tjera politike, por i thirrëm ndërgjegjes time. Dhe ndërgjegja ime si një deputet për 8 mandate tregon që vendi është në pikën më të ulët
të ekzistencës së saj, është i kërcënuar nga brenda, është i kërcënuar nga jashtë, dhe neve na takon si parti politike të opozitës që në fund të ditës ta kemi një projekt politik. Nëse nuk ka vullnet politik, dhe dihet që çdo kush e bën përgjithësinë. Por fakti që mbrana për mbrana opozitës nuk ka pas vullnet për bashkëpunim, po edhe mes vetëvendosis dhe partive opozitare nuk ka pas vullnet për bashkëpunim. Në një kohë kur qytetari ka votu se si ka votu, unë e shoh si një fund të politikës se si ju, si gazetar me shumë vite dhe me shumë përvojë, edhe unë e njohmi dhe shohmi se në demokraci, nëse s'ka vullnet që të bashkëpunohet mbrana për mbrana opozitës, po nëse subjekti parapolitik nuk është i gatshëm që të bashkëpunon me të tjerë, politika funksionon me dialog, politika funksionon me marrëveshje, politika funksionon me bashkëpunim, politika funksionon me bashkërendim, jo vetëm me takime formale, dhe unë këtu e shoh si fundin e një procesi politik, dhe aty ku ka fund të procesit politik, kam frikë që gjërat mund të përkeçësohen. Zotë Hoxha, shteti mund të shkojë në kolaps për shkak se janë edhe disa muaj kur duhet të votohet buxheti për vitin e ardhshëm. Ka një propozim nga qeveria në detyrë, e nisi projekt buxhetin për vitin 2026. Shumë njohës thanë se kjo është antikushtetuese dhe se kjo qeveri nuk mund të dërgojë në kuvend projekt buxhetin për vitin 2026. Cilat janë rrugët, ka mundësi që buxheti të votohet me një marrëveshje politike, ose cila është rruga që buxheti të votohet? Për te asaj se çka shkruan në ligj të buxhetit dhe mendoj që qytetarët e Kosovës janë të informuar, më lejoni ta ndaj një përvojë time. Unë jam që 8 mandate deputet i Kuvendit të Kosovës. Po jam prej atyre i cili 4 herë ka qenë antar qeverie. Dhe 4 herë duke qenë antar qeverie është bërë deputet i Kuvendit të Kosovës. Edhe në qeverinë e Hashim Thaqit në mandatin e dytë, edhe të Isa Mustafës, edhe të Ramush Haradinaj, unë si ministër edhe zëvendës kryeministër me pozitat që kam pas, në atë moment kur jam bërë deputet, është dashur me hek dorë. Unë habitëm se si kolekt në Kuvend të Kosovës, prej Zotit Kurti, edhe zëvendës kryeministrave dhe ministrave, për një vit të tanë kanë qëndruar në pozita të deputetit dhe në pozita të ministrit. Pavarësisht që ka një vendim të Gjykatës Supreme. Jo që ka një vendim të Gjykatës Supreme, po është një qartësi kushtetuese, është një qartësi juridike, është një qartësi e rregullores së kuvendit, të cilën e din edhe zyrtarët më të vogël në Kuvend të Kosovës. Unë e di disa herë kur kam qenë në garë si ministër, kam garu, jam bërë deputet, më është dashur me hek dorë prej pozitës së deputetit për të bërë ministër. Dhe ka qenë punë teknike, ka thirrë sekretari i Kuvendit, zoti Krasniqi, ka thënë zoti Hoxha duhet ta bën këtë veprim prej sodës jema deputet. Prandaj është absurde dhe qytetarët e Kosovës duhet ta kuptojnë që dikush si deputet i Kuvendit të Kosovës, ata mbi gjitha janë deputet, se nuk kanë hek dorë prej pozitës së deputetit, nëse kishin hek dorë situatë tjetër, shkon në qeveri, e miraton buxhetin në qeveri si antar i qeverisë, në 2 karrika, nga qeveria vjen përsëri në Kuvend dhe miraton një buxhet të tillë. Mendoj që kjo është përmbysje e rendit kushtetues dhe juridik dhe shkelje më flagrante, unë nuk kam menduar që mund të ketë në Kosovë. Për atë edhe jam i shqetësuar për gjendjen politike në cilën është vendi, dhe e gjithë kjo fjalamani për rritje të pagave, pensioneve, të shtesave. Që shëpet që të vendim, zoti Hoxha, e qeli pak kuletën, s'po t'jam i thonë kryeministrin detyra, mi thonë deputet Kurti, premtoj rritjet pensioneve, premtoj pagën minimale, shtesat për fëmijët, rrogën, pagën e 13 për shërbyesit civil, është që ky korrupsion i pastër klasik, për shkak se jemi në balotazh dhe po përmendet datat e zgjedhjeve të jashtëzakonshme.
tek ballotazhi, nëse e keni parasysh vetëm se si është ndërtu kjo qeveria virtuale që prezantoi zoti Kurti të dielën në kuvent. Vendosni në një anë të majt listën e komunave se ku është vetëvendosja në ballotazh. Dhe vendosni në anën tjetër listën e ministrave. Të gjithë këta të cilët janë propozuar ditë virtualisë, nuk do të ketë qeveri, se ka shumicën zoti Kurti, për të qenë gjojëantar të qeverisë, ma shumë janë në funksion të zgjedhjeve lokale. Zoti për Kerim Damka, si zemës kryeministër, ka të bëjë me zgjedhjet në Prizren. Zoti Rasim Demiri, nga komuniteti bosnjak, ka të bëjë me zgjedhjet në Prizren, se zona Emilia Regjepi u bë nënkryetare e kuvendit të Kosovës. Të tjerë që vinë nga Mitrovica, Armen Muja, kanë bëjnë me Mitrovic, të tjerë që vinë nga Fushë Kosova, kanë bëjnë me Fushë Kosovë, të tjerë që vinë nga Gjilani, kanë bëjnë me Gjilan, të tjerë që vinë nga Prishtina, kanë bëjnë me Prishtinë, të tjerë që vinë nga Gjakova, zona Mimoza, Kosovari Lira, kanë bëjnë me Gjakovë. Prandaj, seanca e kuvendit të së dielës nuk ka qenë gjë tjetër veçse një shfaqje elektorale e vetëvendosjes e bartur në kuvend të Kosovës. Fjalimi i kryeministrit ka qenë një fjalim elektoral. Përbërja kabinetit ka qenë në funksion të zgjedhjeve lokale. Dhe unë shoh gjithashtu projekt buxhetin të cilën u miratuar në qeveri, vetëm një platformë për zgjedhje lokale, për ballotazh, po dhe për zgjedhje nacionale. Prandaj çto vendimet zoti Hoxha për rritjet pensione, pagën minimale? Unë nuk besoj që qytetarët e Kosovës do t'i besojnë këtyre. Por me qëllim që qytetarët e Kosovës të jenë të qartë që nuk ndodh asgjë, jam i mendimit që opozita duhet jetë super e qartë për t'treguar se sa i madh është mashtrimi politik. Prandaj edhe apeloj që në demokraci të ketë bashkëpunim mes opozitës, bashkëpunimi të jetë i mërfillt, ose nëse ka subjekte tjera politike të cilat nuk e njeh veten mirë në opozit, atëherë le të bashkëpunojmë me zotin Kurti dhe le t'i japin vendit institucione. Por nëse nuk ka vullnet për bashkëpunim brenda opozitës, po të tjerëve në opozit me partinë e parë, unë që është funi politikës, na nuk mujmë me shku në pafundësi në zgjedhje, për pa ditë se si po shkojmë zgjedhje, çka ndodh me zgjedhjeve. Pse zoti Hoxha po insiston në Albin Kurti që të ketë një bashkëqeverisje me lidhjen demokratike të Kosovës, por edhe me nismen në ndërkohë për juve ish parti tjera opozitare, por ata janë bërë bashkë. PDK, AK, lista serbe. Qysh po mundet me bo dallimin, ose qysh ky krahason zoti Kurti me listën serbe, qysh po bën që të ndarjen? Pse nuk po dal me qeverisë me juve, për shembull? Mendoj që është qëndrimi i tij, nëse nuk ka vullnet që të qeverisë me Partinë Demokratike të Kosovës, është në rregull. Secili i cili është subjekti i parë politik mund vendos a do me qeverisë me të dytin, me të tretin, me të katërtin. Por një gjë dihet që Partia Demokratike e Kosovës është parti me identitet, ka ekip të fortë, jemi kock politike për ne me, dhe nuk është një subjekt politik me cilin zoti Kurti mund të luan se si ka dëshirë. Po për te kësaj, ju takon atyne të cilët kanë vullnet që të qeverisin bashkë, që të qeverisin, nëse ka vullnet që të qeverisin, nëse nuk ka vullnet të qeverisin, së më takon mu të thamë lidhës demokratike të Kosovës, apo nisme se çfarë vendime do të merë. Por një gjë do të thamë që zoti Kurti edhe ofertën për LDK nuk e ka pasë seriozisht. Si dikush i cili gjatë ka qenë në qeveri, si dikush i cili ka pa në afërsi të bashkëpunimit me zotin Thaçi dhe me kolegë tjerë, të shoh se si bën koalicionet të qeverisë, se si ofrohen partitë politike. Albin Kurti nuk ka qenë serioz që të bëjë ofertë serioze në raport me lidhjen demokratike të Kosovës, nuk dua ta marrë LDK në mbrojtje,
Por nuk ka qenë serios edhe me vetë zotin Lima, I cili është rrëgu shumë I hapur që vendit të jep institucione. Dhe nëse e takon dikë, sikur se ka taku zotin Lima, para se të hymë në seancë, si e sharoja në intervistin e tij të fundit, dhe ka bisedu pak minuta, mendoj që me një deputet të partisë tonë, kur e ke nevojën për votë, nuk bisedohet pak minuta se jo me një subjekt tjetër politik. Ne pam në fillim të këtij vitit që kishte një vot në Bundestag ku dështoi kancellari gjerman që zgjidhet, ju kujtohet në BIM. Se kishte probleme mbrana CDU-s, nuk kishte probleme me parti tjera politike, dhe është që të mblidhen krerët politik të CDU-s, bisedojnë me deputet të Bundestagut, se secili do që të trajtohet me dignitet. Nuk ka pas qasje serioze. E përmendit disa herë, zoti Hoxha, nuk ka vullnet Kurti, nuk ka vullnet politik, por si është mundur një njeri me 48 deputet të mos arrijë të lidh koalicion me ndorjen nga partitë që janë opozit. Vazhdimisht që 9 muaj ka thonë I kemi numrat për qeveri, po provojmë I bëm na kuvendin, mas ne shihni që I kam numrat. Nuk dule numrat kërkon. Është ditë kjo. Çdo kush e ka ditë që do të thotë problemi nuk ka qenë tek zgjedhja e kryetarit të kuvendit. As tek konstituimi I kuvendit. Ne kemi ditë që do të bllokohemi tek përfaqësuesi I listës serbe, apo më mirë me thotë tek nënkryetari nga komuniteti serb. Mirë po friga ime është që zoti Kurti don ose të bashkëqeverisë me kushtet e tij, ose të shkon në opozit me kushtet e tij, po të mos ketë një bashkëpunim me parti tjera politike në opozit. Qof me PDK-n, qof me LDK-n, qof me AK-n, qof me Nismën, po ta merrni mbështetje elektorale të qeverisë vetë dhe të sillet se si po sillet në formën dhe në mënyrën e vet, sikur se u sjell në këto 5 vite të qeverisës. Shqetësimi im është nëse kriza politike e 2025-s, nëse kriza shtetërore e 2025-s përfundon në një fushat të shpejtë zgjedhore dhe nga kjo krizë ne e thellojmë në një situatë jashtë imagjinatës tonë, dhe kjo situatë jashtë imagjinatës tonë shërben që realisht shpërbëhet demokracia në Kosovë, të përmbysë sistemi politik në Kosovë, të ndodhë një lloj revolucioni politik, I cili më shumë e fuqizon pozitën e personit mbi institucione, sesa pozitën e vetë institucione. Deri më tash, përkundër asaj që ka pas një situatë të paqartë politike, e kem pasur që gjykata kushtetuese ka pas funksionin e vetë, ka qenë një regulator I mirë I sistemit tonë politik, që parlamenti dhe partitë opozitare kanë bërë përpjekje që ta rregullojnë këtë sistem politik, dhe do doja që ne të hymë në zgjedhje me një qartësi politike, dhe qartësia politike është me ru natyrën e sistemit tonë politik, ku padyshim që jemi shteti më I ri, po jemi demokracia më e madhe, dhe duke qenë demokracia më e madhe të mbesme dhe shoqëria më kritike që ka një popull në Ballkan, me që shqiptarët e Kosovës kanë qenë në këto 25 vite populli më kritik, ku disa vetë ke pas në pozitën e kryeministrit, e ke pas ndjerën në Bayram Recepin, e ke pas Bayram Kusumin, e ke pas Ramush Haradinaj, e ke pas Agim Çekun, e ke pas 2 mandata Hashim Thaqin, e ke pas Isa Mustafën, e ke pas përsëri Ramush Haradinaj, e ke pas Albin Kurtin, Abdullah Hotin, përsëri Albin Kurtin. Do mendoj që duhet ta ruajmë këtë karakter të shtetit tonë. Përderisa në vendet e rajonit ka 2-3 subjekte politike që kanë udhëhequr vendin e tyre në 25 vitet e fundit, ka 2-3 lider të cilët qëndrojnë për 25 vjet, do mendoj që në këtë karakteret të demokracisë tonë tre
ne duhet ta ruajmë për te dallimeve politike që e kem, kush është në një subjekt politik e shoh të shenjtë. Zoti Hoxhaj, sikur më parë jemi drejtuar gjykatës kushtetuese në këto 9 muajt e fundit, për çdo veprim që ka bërë kuvendi, jemi drejtuar gjykatës kushtetuese. Është edhe një lëndë momentalisht në gjykatën kushtetuese që ka nisur lista sërbe. A është lëvizja vetëvendosje fajtori kryesor për shkak se partitë, deputetët janë drejtuar gjykatës kushtetuese për shkak se prej 15 prillit deri në këto momente kur po flasim ka qit pengesa gjatë rrugës, pengesa që nuk ka pasur nevojë për shkak se të rastin e kryetarit të kuvendit, së shumë mirë sqaruar që në kryetari i kuvendit nga komuniteti serb i takon shumicës që përbën në kuvendin e Kosovës. A janë veprimet e Kurtit ose pengesat e tij gjatë kësaj kohe që partitë ish opozitare të dashur të drejtohen gjykatës kushtetuese? Partitë opozitare kanë bërë ato që do duhej dhe kanë mund ta bëjnë në raport me gjykatën kushtetuese, por mendoj që prej 9 shkurtit dhe fjalimit të tij të famshëm në natën e 9 shkurtit, famshëm po tham thojza kështu në mënyrë ironike, kur ai e sulmon opozitën me një terminologji zoologjike, unë kam pasur që nga ana e zotit Kurti nuk ka vullnet që të bëjë institucionet. Dhe kam qenë i bindur që Kosova do të hyjë në një krizë politike, se dëshiron që të ketë një peisazh politik, i cili peisazh politik më shumë e forcon ato, se sa e forcon institucionet e Kosovës. Dhe ajo se çfarë ka ndodhur mësanej në kuvend ka qenë vetëm derivat i këtij qëllimi, se ndoshta si dikush i cili është gjatë në politik gjëja më e rëndësishme është që unë ta kuptoj se cili është qëllimi yt. Mandej se çfarë manovra, opcione, tregime politike, skenar politik ofrohen nuk janë të rëndësishme. Unë kam pasi mungesë të vullnetit të tij politik për të kriju institucione, sikur se shoh sot mungesë të vullnetit të tij politik për të shkuar në zgjedhje apo për të qenë mandatar të dytë, do të thotë një situatë ku ai është duke bërë përpjekje që ta ngrejë zhag gjithë shtetin e Kosovës, skenën politike të Kosovës në kushtet edhe në termat e tij, që nuk është një e mirë. Ne jo kem drejtu gjykatës kushtetuese, por nuk shoh që gjykata kushtetuese mund të zgjidh probleme politike nëse ka mungesë të vullnetit politik. Prandaj edhe isha ndoshta mbaj çase sa duhet, vullneti politik për bashkëpunim duhet të ekzistojë ose brenda opozitës, ose dikush nga opozita me partinë e parë, ose partisë parë me dikën në opozitë. Po kjo situatë e mungesës totale të bashkëpunimit politik, mendoj që është absurde. A do të ketë qeveri Kurti 3 sipas Enver Hoxhajt? Me sjelljen e tij politike gjatë 2025-s ka treguar që ai nuk ka vullnet që të formon një qeveri. Prandaj edhe shoh jetike se si ne në këto ditë të ardhshme si Partia Demokratike e Kosovës komunikojmë me elektoratin, cili është tregimi jonë për elektoratin. A dim që t'ju bëjmë me dije qytetarët Kosovës që realisht arritjet tona historike janë në pikpyetje në një botë e cila është pasigurt dhe që alternativa më e mirë qeverisë do të ishte një qeveri e cila udhëhiqet nga Partia Demokratike e Kosovës, natyrisht edhe me subjekte tjera politike. Zoti Hoxhaj, keni qenë ish ministër i punëve të jashtme, krye diplomat. Momentalisht Kosova ka raportet në pikën më të ulët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. E dini shumë mirë që asnjë zyrtar i Bashkimit Evropian nuk e takon kryeministrin në detyrë në ndërtesën e qeverisë dhe ka një vendim të fundit që pezullimi ose ndërprerja e dialogut strategjik nga SBA.
Që sherdhëm deri te kjo pikë? Qa do të thotë kjo për Kosovën? Nuk ka qenë një rast izoluar ku papritmas. Bashkimi Evropian ka vendosur që Kosova të jetë në sanksione. Mendoj që edhe kur Bashkimi Evropian ka marrë vendim për sanksione, jam i sigurt që ka pas një koordinim me partnerët tonë amerikanë. Se nuk merr Bashkimi Evropian vendime për shtetet e Ballkanit pa një koordinim me Amerikën. Si më thonë, BE është një organizatë rajonale që ka peshën e saj në kontinentin evropian, po për temat e interesit strategjik ka koordinim me amerikanët. Dhe sot e kemi një situatë ku ne jemi zyrtarisht nën sanksionet e Bashkimit Evropian, por na jemi zyrtarisht edhe nën sanksionet e Amerikës, është shkpu dialogu strategjik mes SBA-ve edhe Kosovës. Një mekanizëm i konsultave të përhershme. Kjo do të thotë që Kosova nuk ka asnjë lloj raporti me Bashkimin Evropian dhe nuk ka asnjë lloj marrëdhënie me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe unë nuk mendoj që kjo situatë do të ndryshon. Edhe pas zgjedhjeve në veri, mendoj që sanksionet do të mbesin në fuqi, kisha pas dëshirë që të hiken, e di që janë të padrejta, e di që kanë qenë të pakuptimta, por zoti Kurti ka mri me sjelljen e tij politike të bëj gabime aq të mëdha dhe aq strategjike, ku në fakt edhe mas sulmit dhe agresionit të Serbisë mbi Banjsk, edhe pas aktit terrorist mbi kanalin e Iber Lepensit, duke qenë viktime një agresionit të një fshiu të madh i cili është pro-rus, pro-kinez, nuk është Serbia nën sanksione, por ne jemi nën sanksione. Do të ka ndodhur një lloj zhvendosje e pozitave në mes të Kosovës edhe Serbisë, dhe kjo është për këtë çardhje. Zote Hoxha, 5 vjet gati të qeverisës Kurti dhe presidentes Vjosa Osmani. Gjatë këtyre viteve vetëm 3 njohje ka arritur të siguroj vendi jonë, edhe ato përmes partnerëve ose vendeve mike të Kosovës. Është Kenia, Sudani dhe fundit Siria. Pse veç 3 njohje gjatë 5 viteve? Mendoj që njohja e Sirisë, të cilës jam gëzuar shumë, se jam marrë gjatë me Sirinë, në faza dhe temat të ndryshme, si dikush i cili ka prit opozitën siriane në Ministritë Punëve të Jashtme në prill të 2012-s, dhe për një akt të tillë jam kritikuar. Unë kam qenë i rrështuar fuqishëm në kuadër të kauzës së drejtë të popullit të Sirisë, është një lajm i cili më ka gëzuar. Po dhe njohja e Sudanit, e cila në kohën time si ministër i jashtëm ka qenë shumë afër. Siria ka qenë shumë larg, se Siria nuk do ta njihte asnjëherë Kosovën sa do të ishte në pozitë Asadi për shkak të qëndrimit të tij pro-rus. Po në Sudan patëm dështu se komuniteti i deputetëve dhe i detrantarëve të qeverisë në atë kohë patë kundërshtu njohjen, po edhe njohja nga Kenia, janë të 3 lajmet janë shumë gëzueshëm. Pa din çka folin zoti Baxhuni këto 3 lajme. Tregojnë që nëse pagës ka përpjekje, mund të mirë njohin. Nëse ju hyni në Google, i gjani deklaratet e mia që unë nga dhjetori 2024 kam folë për atë që Siria mund ta njeh Kosovën me një lehtësi të madhe në atë moment kur Asadi si një frikacak e braktisit Hamasit dhe fluturoi drejt Moskës. Kjo tregon që nëse një qeveri do të ishte e përgjithshme, serioze, ne për këto 5 vite, jo 120 njohje, dhe këta vetëm 3 njohje i kanë sjell, por ne kishim mund të kemi 150 njohje. Kur ne po flasim sot, unë jam bindur që Iraku mund të jetë shtet i cili e njeh në Kosovë. Unë kam qenë në Erbil 2 herë gjatë këtij vitit, kam taku presidentin e Irakut, kam taku kryeministrin e Irakut, kam taku kryeministrin e Irakut. Janë gatshëm që ta njohin në Kosovën. Vende tjera përveç Irakut? Libani është i gatshëm që ta njeh Kosovën, qeveria e re e Libanit, dhe di për çfarë po flas. Tunezia është e gatshme që ta njeh Kosovën. Unë kam qenë në Tunezi 2 herë, kam taku Marzukun, kam taku edhe ministrin e jashtëm të Tunezisë gjatë në forumet ndryshme ndërkombëtare. Janë të gatshëm që ta njohin. Indonezia, që është një shtet
në kuadër të G20-s, njëri prej ekonomive më të mëdha në Azi, është e gatshme që ta njeh në Kosovën. Ka një listë të shteteve në Azi për shkak të ndryshimit të gjeopolitikës në lindjet e mesme, për shkak të tërheqjes së Rusisë nga lindja e mesme, që janë të gatshëm që ta njohin Kosovën. Ka disa shtete në Afrikë për shkak të tërheqjes së ndikimit rus dhe trupave të Wagnerit, janë të gatshëm që ta njohin Kosovën. Ka në Amerikë Latine, ka në Azi. Dhe jam i bindur që në një situatë politike kur të ketë një qeveri të re, ne mund ta kemë një valë të re të njohjeve, dhe njohja nga Siria, nga Kenia, nga Sudani, konfirmojnë që me pak punë të Kosovës, në koordinim me partnerët tanë, mund të arrihet një gjë e tillë. Zoti Hoxhaj, po flasim pak për balotazhin. Me 9 nëntor, PDK i ka fituar disa komuna në raundin e parë, në raundin e dytë është në balotazh. Është për shembull Prizreni, Mitrovica dhe disa komuna të tjera. A do ta mbani Mitrovicën dhe Prizrenin? Unë mendoj që në të dy komunat kemë kandidat serioz. Zoti Tota i ka bërë një punë shumë të madhe për të ndryshuar dhe transformuar qytetin e Prizrenit. Është një kryetar shumë serioz i qytetit Prizrenit dhe e gëzon shtetin e tyre dhe jam i sigurt që do të thotë në Prizren Partia Demokratike e Kosovës do ta fiton ballotazhin. Ballotazhi nganjëherë është punë edhe e formulave me parti tjera politike. Prandaj mendoj që zoti Totaj do të ketë kapacitet që mbi të gjitha jo vetëm votën e shqiptarëve që jetojnë në Prizren, po të ketë koordinim edhe me komunitetin turk, edhe me komunitetin bosnjak, rom dhe të tjerë që ta merr votën e tyre. Unë kam bërë gjatë, sikur se dini, fushatës zgjedhore në Prizren, një kohë gjatë jam marrë me komunën e Prizrenit, e di se si kalibrohen ballotazhet në Prizren dhe jam i sigurt që në lidershipin e tij dhe të tjerëve në Prizren, të zotit Kujtim Gash dhe të tjerëve që bedin se si bëhet ballotazhi mund të arrijnë një gjë të tillë. Ndërsa zoti Arjan Tahiri ka bërë një fushat dinitoze, është një kandidat serioz, është një shpresë e re për komunën e Mitrovicës dhe jam i sigurt që do të dalmi me sukses, sikur se do dalmi me sukses edhe në komuna tjera. Në Prishtinë, zoti Hoxha, e keni vendosur se kënd do ta përkrahani? Mendoj që i takon degës e Prishtinës që të merr vendim se këtë do ta përkrah. Nuk e di se me kanë është në komunikim zoti Uran Ismali, sekretari i degës, por nëse më pyet mua individualisht, vota ime do të shkon për Parim Ramën, si qytetar i vetëm, por nuk marr vendim për degën, vendimet i merr vetë dega e Prishtinës dhe ju takon atyne që të negocojnë. Është një traditë në partitë të mëdha politike që të vendosin para se kush mund të jetë partner lokal i tyne dhe neve nuk na takon që shumë flasmi, t'japmi sugjerime. Mund të flas për votën time, ku besoj që kesh i qartë. Zotë Hoxha, faleminderit shumë, pavarësisht gjendjes së këmbës, të uroj fat dhe faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë. Mendoj që këmba si e tillë është dhivja ime, po si gjendja është duket më shumë e Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.